Nxënësit e shkollës fillore të fshatit Tearc kanë qëndruar për vizitë në televizionin Koha. Nxënës të udhëhequr nga arsimtarja e gjuhës shqipe Sadia Aliti janë njohur për sa afërmi me punën, funksionimin e televizionit Koha. Nxënësit kishin mundësi që të informohen më detajisht se si rrjedh procesi i përgatitjes së edicioneve informative, montazhës si dhe teknikës që disponon televizioni Koha. Në kuadër të aktiviteteve të rregullta mësimore, ne kemi të paraqarë që me nxënësit të punojmë edhe si përgatitet një intervistë, një njoftim dhe një reportazh. Pasi nxënësit kanë realizuar punën e tyre në shkollë, vendosëm që si aktivitet shtesë, si aktivitet të lirë që të shohim se si ajo punë bëhet edhe në teren dhe u jemi mirënjohës dhe falënderues televizionit Kohë, cilët na mundësuan që të shohin vetë nxënësit në mënyrë praktike se si përgatitet një emision, një lajm dhe prej fillimit deri në fazën e fundit të emitimit, po ashtu ata patën mundësi një herë të bëjnë edhe dallimin e emisioneve që emitohen në radio dhe në TV, në televizion, pasi këtë mundësi na mundësoi stafi i televizionit Koha. Ndryshe, vizita e nxënësve ishte në kuadër të aktiviteteve të lira në bazë të plan programit mësimor, me çrast janë vizituar edhe disa institucione në Tetovë, si qendra për kulturë, teatri i Tetovës, biblioteka dhe monumentet historike në qytetin e Tetovës.